Do ketë ende punë për para po, për unë ju. jam që të ratohet mirë edhe financimi, bilet vazhdohet edhe ke financimi i foltores të para 2 vjetës në djetor, se në basi financionet mija, vetëm një nga suflaqet aty inkasua ke stadiumi, ka bërë vetëm 50.000 lek shatë dit, 8 milion e gjysëm lek. Pra, edhe akoma njëri nuk e di me qa financohet Berisha, foltore e ti,